është software i posaçëm që ka policia e shtetit për drejtuesit. E din në kohë reale se çfarë po ndodh. Leça thot ai çova 40 nuk dia gjë etj. Ai ndoshta nuk i jap informacion ata. E mbajnë të izoluar dhe bëjnë luftë klanësh, bëjnë luftë politike në kupolën e policisë së shtetit. Në dijenin time që në 2017 kishte një sallë operative që informonte ministrin dhe drejtorin në mënyrë konstante për çdo lloj operacioni policor. Sot ti ke mbi 100 të kërkuar nga Spaku, që ka lëshuar urdhë arresti, janë në kërkim dhe ke 0 të kapur. 0 të kapur nga Spaku. Pra Spaku ka lëshuar urdhë dhe arrestit, policia nuk e arreston. Nuk i gjen dot. I ka tratu operacionet. Nuk i gjen dot. I akuzoja publikisht. Nuk i gjen dot. S'ka besim te policia. Ke policë në Tiranë që janë qelluar nga kriminal sepse janë gjetur në praninë të një personi me probleme. Në Dimal një kriminal i mori pistoletën policit dhe e qelloi me pistoletin. E ti? Para një jave në Korçë, 2 efektiv policie u aksidentuan duke ndjekur një person i cili ishte me narkotik dhe u aksidentuan. 2 policë u aksidentuan gjatë operacionit për kapjen e njëri. Që mund të jenë edhe aksidente? Po aksidente, po ka ndonjë analizë aty? Ka ndonjë analizë krimi. Dhe kush është më rënda? Është lufta politike në kupolën e policisë së shtetit. E diti me 100% që ai drejtori i policisë Korçës nuk do lëvizi? Pse? Sepse nuk është i njëjti me drejtorin e policisë Vlorës dhe të Durrësit, që janë gjasmë rival të drejtpërdrejtë të drejtorit të përgjithshëm të policisë. Askush nuk e thot, sepse ky i Korçës dhe ky i Tiranës janë aleancë politike, ka një shefe. Nuk ja thon. Nuk duhet politizuar. Nuk duhet politizuar. Tani. Ky ishte në Durrës ky më parë. Ata që mbrojnë efektivet e tyre, nuk respektojnë. Nuk marrin njerëzit që kanë karrierë të gjatë në polici, që janë të pastër, që janë besimtarë, i tremen Zotit, këta që i shkarkojnë pa e dinë imam, ministri që s'di se ç'a ndodh, merret me deklarata politike dhe nuk mbron efektivet, nuk i jep një proces të drejtë, i largon dhe i pezullon efektivet sepse bën një aksident siç ndodhi në Durrës. Pse duhet drejtori i Qakut të pezullohet nga detyra se bën aksident? Sigurisht e rënd me shumë viktima, po drejtori nuk është atje poshtë, është shefi i rendit, është policia rrugore. Duhet të jetë lidhur, duhet të kenë informacion. Më kupton? Këtu bëhen gjyhetisht rrigash për t'u dhënë qytetarëve rezultate suksese. Po si ndodh që brenda 6 muajve ti ke një viktim, 3 policë të qelluar me armë zjarri dhe 5 policë të aksidentuar në aksidente. Në Lezhë u karrëmbye makina policisë. Në Vlorë 2 efektiv u përplasën. Në Tiranë është përplasur një tjetër makinë. Pa që është policia e shtetit, 9.000 veta. Po kjo është gjendja. 9.000 veta është policia e shtetit, si është kjo? Pse s'ndodhin incidente në një organizat tjetër që është ushtria, forcat armatosura? Edhe ata 9.000 janë. Pse si ndodh? A kanë probleme me armën ata? Edhe ata kontrollojnë armën. Jo, e di. S'kan me popullin. Nuk është kjo përballje. E di se kanë punuar në Ministrinë e Mbrojtjes, e di se si funksionon Ministria. Po them, në një organizat me 9.000, policia e shtetit është e zbuluar, është në ekran. Është përballë krimi direkt. Është zbuluar. Apo është me krimin? Në syrinë e qytetarit është e zbuluar, është e vëzhguar. Dhe Zaira e flet në parim, pastaj lidhet me krimin. Është në kontroll të popullit, të popullatës. Është tjetër gjë, strukturat e specializuara, sa arrin të hetojnë, të kuptojnë të vërtetën, sa arrin të imbulojnë, e të fshejnë, është tjetër gjë. Po qytetarët i shikojnë policët, janë të fotografuar, se janë shërbime publike të hapta. Çfarë mungon Zoti Havari nga ana e qoftë edhe mekanizmave, qoftë edhe e mjeteve speciale në policinë e shtetit? Çfarë do sugjeroni ju? Duke marrë edhe nga praktikat e vendeve tjera më të zhvilluara sa i takon çështjeve dhe investimeve për sigurinë. Unë nuk dua të sugjeroj asnjë gjë nga këto që thoni ju armë dhe unë gjithnjë qëndroj asaj faktori njeri. Jeni tek faktori taksativ, manual. Hap pas hapi, ti bredhi territore në këmbë. Prandaj ka shkuar atje drejtori, s'ka shkuar Flor Gjumë, drejtori Korçës, i Maliqit. Ti dali zot vendit. Jo të gjej terren ai të bëj ligjin aty mes qytetit Maliq, deri aty e shohin popullin dhe të merron, terrorizon. Mungon forca e shtetit ligjor.
Faktori njeri, është kryesori. E kam gabim, Zotë Yuzeri? Jo se ke gabim. Mrekullt, kaq. Nuk e ke gabim hiq. Bile edhe këto deklarimet 2-3 herë unë jam prononcuar, sepse